Qa me thonë? Deri të honën këtu du të më nejtë, s'ka shumë që me donë për të honës. Për shkak se disiplinimi kryesor, s'guxoj më më çu. Me dalë muna, po veç më çu me ikë për spitale, dhe është ma keq për mu me bo këtu sene. E dikterin të honën, që të do t'jem. Në të honën dalë ku vësme të bashkë baba. A, e që dhe kjo ka lu, së burë. Qa me më tash? Ka keq e ma keq. Kështu që së bo ma keq, qa me më tash? Qa kemi bo këtë kishme pes prema punë? Po shefin do, shefin isha po se me nëzonë mja qirët, mja nuk kuqet, mja qikit familjen. Se këta janë këllësharë, këta janë prema të rrugë, bo burë. Këta shitën si kurvat për pare. Këta për pare qinë motrën e vetë. Fëmijët e vetë i qinë për pare, as për dini jam, për që më bojnë. Atë kryesore me nëzonë mja qirët. Të s'kemi shumë, që më motësh. S'di e ti që i vjen jeta. Hajde, hajde, Zoti është i madh për të tonë. Shira. Kalofsh mirë, i ka burë.